Shtetet e bashkuarat Amerikës me antë ekspertve të FBI dhe të drejtësis penale kërkojnë bikëshyrien dhe kontrolën e veprim së byrosë byros të etimit në të kundër do të anullojnë dimën financiare për thelimin dhe funksionimin e strukturës e dimore. Paralajmërimi është artikuluar nga John Smibert, përfajsues i misionit obdatit në Shqipëri, gjatë mbledhjes e Komisionit të posaqën për reformën në drejtësi në datën 13 korrik. Por antarët e Komisionit kanë hedur ide në miratimit e një marveshjet të re, me qëllim që kjo parashikim të jetë në përputhje me kushtetutën ndërkaj John Smibert ka pohuar se Senati Shëbas nuk mund të miratoj as një marveshjet e re për këtë qështje, ndërsa ka paralemruar se FBI nuk je parat pa qene pranishme këtu. Kjo është që ju të keni një euleks të ri këtu, por në nënkuptohet që të jenë ata ofrues të ndihmës që egzistojnë tashmë dhe të caktojnë personat të cilët do të jenë pjesë e këti komisioni. Base, komision së shtë fjale duhur për të përdorur, por do të ketë thjesht një komision personash të cilë du të japin këtë gëshil e këtë transparents. Ju nëse doni një marveshje ndërkomtare vetëm nga kjo e kaluar, e miratuar nga senati në shëba, kjo gjë nuk ndodhë. Nëse ju i doni parat nga FBI-a që të jenë këtu të pranishëm, edhe FBI-a të ofrojnë ndihmën e saj, atëherë hapi e këti procesi është nevojshme, dhe pjesë e këtyre marveshjeve dy palshe janë të nënshkruar mes Departamentit të Shtetit dhe Shqipëris. Debatet e diskutime ka pasur mes përfajsusit Amerikan dhe kryetarit të Komisionit të Reformës Fatmir Gjafaj dhe antare socialiset të këti Komisioni Vasilika Hysi.